Maria e Kristo Muho, banor të fshatit Çlirim të Bashkisë Finiq, tashmë në pension jetën ja kanë kushtuar vajzës 41 vjeçare me sindromën Down. Po largohem unë, dori burri këtu. Po largohet burri, dori unë, vetëm nuk e kam. Çdo gjë është kufizuar brenda oborrit të shtëpisë dhe deri më tani thonë se ja kanë dalë të përkujdesen pavarësisht vështirësive të mëdha. Të gjitha shërbimet, që nga mëngjesi deri në darkë të flë. Të të mundja, sa jasën 100 mile këtë mera, sa që dalë më dhe bedina. Por pyetja që i mundon është se çfarë do të ndodhë me të bijën kur ata të mos jenë më. Themi ku do ngelet, ku do ngelet kjo, ku do të, kush do të mbaj. Problem e kemi, problem shumë e kemi. Po mia nuk e marrë, asë në burat e vajzëve, asë nuk që në të ndjeme. Drama e dy të moshuarve nxjerr në pah mungesën e një institucioni për kujdesi për njerëzit me nevoja të veçanta në Bashkinë e Finiqit, ashtu sikurse braktisjen e rasteve të veçanta. Një institucion për të mbledhur familjet që janë në aftësi të kufizuar. Sa të janë prindrit do t'i mbajnë ata, po pa vdiqen prindrit nuk ka kush i mban. Në këto kushte, Maria e Kristo Muho vazhdojnë të jetojnë me sakrificave për të tashmen dhe frikës për të ardhmen e vajzës.